zidim të një këtë ushtri. Njeri, kosinusin e 135 gradve, kosinusin e 330 gradve, kosinusin e minus 300 gradve, sinusin e 120 gradve, sinusin e 210 gradve, tangentin e minus 225 dhe tangentin e 220. I marim me A, e para. Kosinusin 135. Barës. Këtu kemi vizatuar edhe rrethin trigonometrik, kemi thënë që rreth trigonometrik quhet rrethi që ka qendër në origjinën e sistemit koordinativ dhe rreze të bartë. Me një, kemi shënuar këto pikat A, B, A prim, B prim, edhe koordinatat e tyre. Kjo i ka koordinatat 1, 0, kjo 0, 1, kjo minus 1, 0 dhe kjo 0, minus 1. A përshin sa është kosinusi i këndit, kurse ordinata është sinusi. Kështu për këndin në 10 gram, do më thënë këndin që e ka në fillimin në A dhe në barimin në B, kosinusi është 0 gram dhe nërsa sinusi është 1 gram. E kështu më ra, për këndin 180 gram do kemi kosinusin baras me minus 1 dhe sinusin baras me 0. Të që vazhdojmë me ushtrimin tonë. Kosinusin 135 gram. 135 ne mund të shnojmë 180 minus 25. Atër e kemi kosinusi 180 grad minus 25. Barës. Kosinusi 180 minus arkës është i barabartë me minus kosinusin arkës. Atër e kjo do tjetë barabartë me minus kosinusin e 25 grad. Barës me minus rrënjë katërore e dyshë për bidë. Minus rrënjë katërore e dyshë për bidë. Kaqë, kishë e kërë. Vëzhëm me dyti. I dy. Kosinusi 330 gradë. Barës, 330 do të thotë të misësh këtu, të bësh 270, se i duen edhe 60 dhe vjen diku këtu. Në kjo pika këtu, ja po është në 2 këtë pike. Këtë me 135, ja po është në pika një këta. Të bëhëm, që të korespondoj në ushtë. Atere, 330, në thamë mund të shkojmë, 360 minus 30. Atere, kosinusi do tjetë i barabartë me kosinusi e 360 gradë minus 30 gradë. Gjë të të kjo, pra e thamë edhe njëre, pra do të misim i kështu, do vim këtu dhe pas taj do zbresim. Ose ndryshe, mund të themi vim këtu dhe zbresim, ose ecim në drejtimin orar, në drejtim të akrepave të orës. Atëre baras do tjetë me kosinusin e minus 30 gradë. Kosinusin minus 30 gradë është i njëtë me kosinusin e 30 gradë. Pra barës me kosinus e 30 gradë, barës kosinus e 30 gradë është rrënjë 300 për bitë. Shohim tani 300, kosinus i minus 300 gradë. Barës. Kur kemi me minus, vizja bëhet në drejtim të akrepave të orës. Pra, nisem i këtu në pika A, e me ecim këshu. Vim këtu minus 270, edhe minus 30 të tjera, a i këtu diko. Pra, jemi në kvadratin e 2, kosinus i minus 30 grad. Ose mund të shkruem dhe kështu tash, kosinus. Minus 300, 270, e jemi këtu në kvadratën e parë, ose ndryshe thamë do të shkojmë këshu. Minus 360 gradë, minus 360, plus 60. Do të thotë, pra edhe njërë, nisemi nga pika A,
Dhe minus 350 gjë, pra dhe i këtu një rotullim plot dhe këthejmi plus 60 gra. Do me thënë që e ka i barabart me kosinusin e 60 gra. Kosinusin 60 gra në dhjetë është një dhjetë. Dhe që mëroj, 3, 4. Pra përvejmë këtu pitha 3, 4 të është. Sinusin 120 gradë. Sinusin 120 gradë mund shkruhet balas. Sinusi 180 gradë minus 60. Balas. 180 minus 60 shkruhet ndryshe sinusi 60-ës. Sa është një formullë që sinusi 180 minus arkën, baras me sinusin arkën. Sinusi 60-ës është sa që ishte kosinusi 30-ës, pra është edhe kërë një 300 bitë. Edhe kjo mbaroj. Vazhdojmë tjetër, 5, sinusi 210 gramë, baras, këtë mund të shkruajmë sinus 210 në shkruajmë 180 plus 30. Pra jemi këshu në kvadratin e 3. Pra, 180 dhe këtu, plus 30 vim një ku këtu. Atere sinusi këtu në kvadrat është negativ. Atere baras me minus sinusin e 30 gradë. Baras minus një dyta. Sinusi 30 gradë është një dyta, është që është kosinusi 60 gradë. Gjashtë, tangenti minus 225. Tangenti minus 225. Atere, minus 225 do të thotë, të nisesh këtu, të vish minus 150, edhe 25 tjetë, edhe arri këtu diku. Pra të 135, do me thënë është e barabartë me tangentin e 135. Bravo. Baras, 135 në përsëri e shënojmë me 180 minus 25. Baras me minus tangentin e 25. Baras minus 10. Tangentin 25 e minus 10. Edhe fundi tangentin 220 grafë. Ja pa i pasra këto, këtu. Këtë tangentin e 220 grafë. Ja pa i shkruaj këtu. Atere, tangentin 220 grafë, tangenti 220 gradëve, barës. Tangenti 220 me shkojmë 180 plus 60. Jemi në kvadratin e tretë. Në kvadratin e tretë, tangenti është pozitiv. Kështu që kjo është e barabart me tangentin e 60 gradë. Tangenti i 60 gradë është e barabart me rejnë katërore të reshit. Pa, kje dhe për këta. Ja, gjetëm kështu tangentet dhe sinuset e kosinuset e disa këndeve. Kje? Mund të gjendën vlerat e tyre. Ka të tjera pasaj që gjendën me makinë logaritse ose me tabela. Mirë kajtë.